Fermierë të cilët do të përfitojnë naft falas nuk do të pajisin me kartë si kundër po ndodh. Pagesat, tha zëvendës ministri bujësis Arjan Jauplari, do të bëhen përmes llogarisë bankare. Në bashkëpunim edhe me grupet e interesit për të njohur me nevojat që ato kanë, janë duke u dizajnuar edhe skemat e mbështetjes, ndërkohë që nuk ka ende një datë konkrete për nisjen e aplikimeve. Ajo që mund thuhet me siguri në këtë fazë të procesit është që nuk do të ketë ndryshim të kritereve dhe të masës së përfitimit. Për këtë vit nuk do ketë ndryshime në dokumentacion, nuk do ketë ndryshime në masat e përfitimit, sa për mollën edhe për grurin e për tjera tjera, por vetëm një ndryshim do të jetë që në vend që t'ia japim me kartë dhe ai të shkojë të marrë bidonat, rrobatet, të shtym afatin e marrjes së naftës, do t'i shkojnë në llogarinë atyre ashtu siç shkojnë atyre përfituesve nga blegtoria, do t'i shkojnë edhe aty në llogarit parat, të cilat do t'i përdori në kohën kur aty duhet për të punuar tokën dhe për të marrë naftën si me parat që do t'i jepen nga mbështetja e skemës kombëtare. Janë rreth 65.000 fermerë të cilët kanë përfituar naft falas për gjatë vitit që lan pas. Në fund të muajit dhjetor, ministrja Anila Denaj komunikoi vendimin për të shtyrë me 6 muaj pra deri në qershor të 2024-s afatin për disbursimin e naftës. Zëvendës ministri tha se janë më pak se 5% e fermerëve që nuk e kanë përfituar dhe zgjatja e afatit u bë për të mos penalizuar asnjërin prej tyre. Nga studio e emisionit Box to Box, Jauplari bëri me dije se përmes paketës së re do të ofrohet mbështetje edhe për serat për të bërë të mundur zgjerimin e këtij aktiviteti dhe po ashtu rritjen e prodhimit.